Miss World 2013, eventi më i rëndësishëm i bukurisë globale, ekskluzivisht në Klan. 130 shtete pjesëmarrëse në një spektakël unik për të kurorëzuar më të bukurën e botës për vitin 2013. Edicioni 63 i Miss Bota, ku merr pjesë Miss World Albania Ersela Kurti. Hi, my name is Ersela Kurti. I am 23 years old and I represent Albania this year in Miss World. Albania is a country with a huge history and old tradition. I am a professional dancer and dancing is one of my hobbies since I was a child. For more than 4 years, I work in a national TV as a professional dancer. Dhe deputon Kosova në Miss Bota me bukuroshen Antigona Sejdiu. My name is Antigona Sejdiu, I'm 19 years old. I study business management in Pristina, where I live as well. Pristina is capital city of Kosovo. It's not a very big city, but it's very beautiful and very lively one. Nata finale, drejt për drejt, nga Bali, Indonezis, ekskluzivisht, të shtunën 28 shtator, ora 21, në TV Klan dhe Klan HD. Miss Bota 2013.